Vëmëro, dëpëmëneja dhe LSD-M-ja, larg konsensusit brenda blokut politik Maqedonas për shfuqizimin e qeverisë teknike, 100 ditë para zgjedhjeve parlamentare. Pas deklaratës së kryeministrit Dimitar Kovacevski se modeli qeverisë përzinës mund të hiqet, por me kushtin që zgjedhjet mbahen në afatin e rregullt. Vëmëro, dëpëmëneja sot ka përsëritur qëndrimin se nuk ka rrugdalje tjetër nga ky qor sokak, pos zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Zgjedhja e vetme janë zgjedhjet e parakoshme parlamentare, gjithçka tjetër zvarritje dhe ngufatje në probleme të reja. Qëndrimi jon është se zgjedhjet duhen mbajtur sa më shpejt që është e mundur, deklaroi Maria Miteva, zëdhënëse VMRO-DPMNE-s. Qëndrime të ndara dhe në blokun politik shqiptar. Derisa BDI pajtohet për heqjen e qeverisë teknike, opozita shqiptare kërkon që një gjë e tillë të mos hiqet. Sipas Aleancës për Shqiptarët, qeveria teknike mund të hiqet vetëm pas shkapjes së shtetit, duke shtuar se brenda policisë duhet formuar task force, e cila do të ndjek keq përdorimin e autoritetit të funksionerëve gjatë procesit elektoral. Propozimi për ndryshimin e ligjit për qeverinë do të gjendet në seancë plenare më 10 shkurt. VMRO DPMNE më 24 janar dorëzoi në kuvent propozim ndryshimet për të cilat pret mbështetjen e të gjitha partive politike. Ndryshimi i ligjit për qeveri kërkon mbështetje prej 2/3 të votave. Qeveria teknike për herë të parë zotua në zgjedhjet e vitit 2016.